Për gjirën e 26 në stadiumin e qytetit, skuadra e Gostivarit ka zhvilluar stërvitjet e fundit para ndeshjes së rëndësishme për forcimin e vendit të tretë. Kjo është ndeshje e parafundit kampionale dhe e fundit para publikut vendas, ku Gostivarit do të përballet kundër liderit të ligës së dytë futbollistike, skuadrës së Shkupit. Dimës trajneri Amir Veliu ishte ai i cili fol gjithçka sa i përket ndeshjes së nesërme. Veliu tregoi se në ekip ka atmosferë pozitive dhe 3 pikët nesër do të mbeten në Gostivar. Edhe Afet Ibrahimi, futbolisti Gostivarit, duke u bazuar në atmosferën që mbretëron në klub dhe punës së madhe që bën kryesia saj për këtë klubit, ai për nesër premton spektakël dhe fitore. Ndeshja Gostivari-Shkupi e vlefshme dhe me rëndësi për të fituar nga skuadra e Gostivarit, luhet nesër në stadiumin e qytetit në Gostivar me fillim në ora 16:30. Megjithatë, sipas rekomandimeve të sigurisë nga Ministria e Punëve të Brendshme e Maqedonisë, ndeshja e fundit kampionale në teren vendas midis Gostivarit dhe Shkupit do të luhet pa praninë e spektatorëve. Vendimi i njëjtë vlen për të gjitha ndeshjet e javës së 31 të ligës së parë dhe të javës së 26 të ligës së dytë.